Në përket pjotjës tuaj të parë, nuk ka borgjët papaguara, janë punë në proces të cilat, janë punë në proces të cilat paguen në raport me dorëzimin e faturave dhe me pagesen e faturave nga privatët të, të vëshës. Në të njëtën kohë duat ju them që me bugjetin e këti viti në fund, me aktin e rinormativ që do të bëjmë në fund të vitit, do të ketë gjithashtu pagesa shumë të më dha për të gjithë projekte të infrastrukturës, që ofë në infrastrukturën rrugore, që ofë në infrastrukturën e, e ujtë, dhe më besoni që e, dhe, letë themi, dhe avancimi punve, do të jeti përputhur i gjithi me pagesat për detyrimet që kemi ndaj e, kontraktorve. E njëta gjithë do dhe me vitin tjetër, të të dhe dua të them që besoj shumë shpejt, ministria dhe sigurisht së bashkë me kërë ministrin, do paracesin edhe reformën e ujtë e cila do tjetë një nga reformat më të mëdha në, në mandatin e tretë. Bugjeti vitit 22 është bugjeti mëj madhë në historinë e Shqipërisë dhe do të quaja pa asë një loj letë themi, dyshimi është bugjeti digitalizimit, bugjeti i shërbimeve ndaj qytetarve dhe bugjeti i infrastrukturës gjigante që nga tuneli i Logaras, që nga uh, Unaza e Tiranës, që nga Skavica, e shumë projekte të tjera, hekurudha, porti ri i Dursit, pra pa absolutisht asë një dyshim, mund të ju them që jemi për para bugjetit më të madhë në historinë e Shqipërisë dhe bugjetit që fokusohet e qytetarit te shërbimet dhe qytetarit te infrastruktura në funksion të qytetarve të si përmarjes dhe të zhvillimit ekonomik të vëndit dhe rritjes së konkurushmëris. Falemderit.